Dalja nga shtrati i lumit Sitnica në vushtri mëngjesin e hershëm të së martës rrezikoi jetën e familjes së Ragi Bunjakut, shtëpia të cilit ndodhej në afërsi të lumit, si dhe fëmijëve të vëllait që gjendeshin pak metra larg shtëpisë, brenda stallës, ku kishin ndërtuar një dhomë për ta ruajtur bagëtin. Edhe kur e kanë nidi djali vllaut zhurmën e ujit, më ka thirrë me telefon, edhe çat moment jom çu shpejt e shpejt, kur jom dal në barr, kom pas ujë. Mrena 15 minuta, 20 minuta, e kam bulu shpinë. Si rjedoja ta kishin lajmruar policinë, të cilët në pamundësi për t'ju ndimuar, kishin kërkuar ndim nga ekipet e shpëtimit të FSK-s. Për kërë jo ma vitën e tejtë atje, e kumë një djolit të zoni, ku të thonë, o, no, bab, hajde pështana, kjo vlohë të ke mosua vetë, kjo vlohë me telefona. Pak u vanu FSK-ja, po apetit i do të pjetho falimderi që erdhen. Kanë intervenu të thmija vlat, i kanë nëzirë thmijit e vlat, në qitë pjesën që tu kanë orë dhe kanë shdryp. Por herë dy tani kanë orë edhe në herë, në kanë shpëtu edhe neve. Por ata nuk arritën të shpëtonin edhe bagëtin prej 120 delësh e dy lop, nga të cilat edhe vareshin të dy ekonomit familjare. Kredë më vorë, me kredit jam i, me bërqët, mi poqë të dele kredë që tu më vorë. Kam kredit për mi, pas së bët pijera kredit kam. Me gjithë se këto familje dhe qindra të tjera të prekura nga përmbytjet në vushtre, presin dim financiare nga komuna, kryetari i tyre thot se nuk kam fonde. Por vushtrin dhe komunat e tjera të prekura nga përmbytjet, qeveria ka paraparë krimin e një fondi për ndim. Alberta Shani, Top Channel, Vushtri.